Mirëmbrëma të nderuar shikues, jeni me edicionin qendror të lajmeve. Dialogu i Brukselit vazhdon javën e ardhshme me takimin e kryenegociatorëve të Kosovës, Besnik Bislimi dhe atij serb Petar Petković, bërë të ditur zëdhënësi i Bashkimit Evropian Petër Stano. Kryeministri Albin Kurti përsëriti kërkesën ndaj faktorit ndërkombëtar që të bëjë trysni ndaj Serbisë për zbatim të marrëveshjes së Ohrit. Bashkimi Evropian shumë shpejt pritet të vijet në levizje për të ishtyr Kosovën dhe Serbin drejt zbatimit të marveshjes e Ohrit. Zëdhënësi BE-s Petër Stano tha se në ditet në vijim do të marrin hapa konkret dhe se për këtë kanë marrë edhe mbështetjen e liderve të Bashkimit Evropian. Nëse Kosova dhe Serbia nuk e bëjnë këtë, atëherë do të braktisin rrugën drejt Bashkimit Evropian. Tashmë do të jetë në rrezik reputacioni dhe besimi ndërkombëtar i Kosovës dhe Serbisë. Ndaj duhet të treguen si partner të besueshëm për BE-n dhe prandaj është e nevojshme të zbatohet ajo që kanë premtuar. Kryeministri Albin Kurti, që kishte shprehur gatishmëri për nënshkrimin e planit evropian, kërkoi nga faktori ndërkombëtar që të i bëjnë presion Serbisë për zbatimin e aneksit të marrëveshjes. Është domosdoshme të bëhet më shumë trysni në Beograd, meqense Beogradi ka dëshmuar që pikrisht këtë gjuhë kupton më së miri. Por zëdhënësi i BE-s Petër Stano tha se të dyja palët janë në dieni për pasojat nëse nuk zbatohen të gjitha pikat e marrëveshjes, ku bën pjesë edhe siç e quajnë zyrtarët e BE-s, urgjenca e themelimit të asociacionit. Brussels. Të dyja palët e dinë se do të ketë pasoja shumë të pafavorshme nëse kjo nuk bëhet, sepse është pjesë e marrëveshjes. Kjo do thotë që të dyja palët do të jenë të detyruara kontraktualisht të zbatojnë këto dispozita nëse duan të përparojnë drejt BE-s. Kryeministri Kurti për një media në Shqipëri tha se nuk pranon asnjë lloj të formimit të komunave me shumicë serbe, që do ta minonte kushtetutshmërinë dhe rendin demokratik. Askund nuk ka kurfar autonomie për serbët lokal në Kosovë, ata janë qytetarë të Republikës sonë, unë jam kryeministër edhe atyre, në nelin 7 flitet për vetë menaxhim të komunitetit serb për një nivel adekuat vetë menaxhimi. Kjo do thotë që kemi referencë veçse tek marrëveshja Korniz e Këshillit të Evropës për mbrojtjen e pakicave kombëtare. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se pas zbatimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe nuk mund të ketë marrëveshje. Vučić kishte deklaruar pas marrëveshjes së Ohrit se nuk pranon të nënshkruaj asnjë marrëveshje që është obligim ndërkombëtar dhe se refuzon të zbatojë një marrëveshje që i hap rrugë Kosovës për antarësim në OKB. Eurodeputetja Viola von Kramon i ka reaguar presidentit serb duke thënë se antarësimi i Kosovës në OKB nuk varet nga Serbia. Nuk i takon Serbisë të vendosë nëse Kosova mund të hyjë në OKB. Pranimi në OKB varet nga vendimi i Këshillit të Sigurimit. Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell i ka quajtur të kota përpjekjet për ta vënë në dyshim marrëveshjen e Ohrit. Borrell ka thënë se zbatimi marrëveshjes së Ohrit është obligim si nga Kosova ashtu edhe nga Serbia. Në qarqet analitike, mos nënshkrimi e marrëveshjes së Ohrit është lezuar në forma të ndryshme deri tek dyshimet se marrëveshja nuk mund të ketë vlefshmërinë e duhur pa u nënshkruar nga palët dialoguese. Marrëveshja e Ohrit, edhe pse nuk është nënshkruar nga Kurti dhe Vučići, të dy liderët obligohen të zbatojnë atë, thot profesori universitar Arben Fetoshi. Ai konsideron se Bashkimi Evropian duhet t'i bëjë trysni Serbisë që ta njohë de facto shtetësinë e Kosovës. Ndjekim intervistën me profesorin Arben Fetoshi, të cilën kolegu Burim Zariqi fillimisht e pyeti se cilat janë problematikat e planit të zbatimit marrëveshjes së Ohrit. Problematike mendoj, sepse të dyja palët normalisht janë sfidu me planin e zbatimit në veçanti dhe mendoj që sfida kryesore lidhet me Kosovën për shkak të obligimit që ka të bëjë me nenin e 7 të marrëveshjes për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Natyrisht, qeveria jonë unë besoj që do duhej të mos bënte eskivazhe nga obligimi për ta nisur draftimin e statutit për asociacionin, si obligimi parë në mënyrë që pastaj faktorët ndërkombëtar, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mund ta fokusojnë presionin e tyre te Serbia për shkak të deklaratave të presidentit Vučić, i cili veçse e ka bërë të qartë në
një farë mënyre mungesën e vullnetit të tyre për të ecur drejt zbatimit të marrëveshjes, e në këtë kuptim pavarësisht reagimeve të zbehta nga ana e faktorit ndërkombëtar, unë besoj që ditët në vazhdim, në qoftë se do të kemi lëvizje serioze në drejtim të zbatimit pikave të marrëveshjes, atëherë do të shohim edhe rritjen graduale të presionit nga ana e faktorit ndërkombëtar mbi Beogradin. Sot Zelenski i Bashkimit Evropian tha se do të ketë pasoja për dy palët. Do të thotë edhe për qeverinë e Kosovës nëse se zbaton asociacionin, por edhe për Serbinë nëse si zbato pika tjera, siç është mos pengimi i antarësimit të Kosovës në organizata. Në fakt, pasoja ose konsekuencat që janë përmend nga zoti Borrell janë të padefinuara, janë të paqarta, dhe mendoj që nuk bëhet fjalë për një listë pasojash eventuale me të cilat do të mund të përballeshin palët në rast të mosbatimit të marrëveshjes, ndonse në kuadër të mekanizmit për kapitullin 35 në procesin e negociatave të antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian është formalizuar tashmë kushti për zbatimin e marrëveshjes, mirë po kjo mendoj që nuk mjafton. Pra, sa i përket asaj që quhet Shkopi, nuk është mendoj shumë relevante aq më tepër kur kemi parasysh raportet e fundit që ka një, si më thonë, një qëndrim jo shumë entuziast në raport me integrimin evropian në opinionin e Serbisë, e në këtë kuptim un mendoj që përfshirja vetëm në kuadër të kapitullit 35 e obligimit të Serbisë për zbatimin e marrëveshjes së mjaftueshme, sepse kjo do ta inkurajoj presidentin serb që të vazhdoj luajtjen e tij për të bler kohë dhe për t'u shmangur obligimet që të filloj de facto njohjen e Kosovës, për shkak se marrëveshja praktikisht është dizajnuar në atë mënyrë që të mos ketë as humbës as fitues, mirë po në anën tjetër mendoj që ka qenë hap i rëndësishëm që çon drejt normalizimit raporteve, dhe normalizimi raporteve natyrisht do të thotë njohje e realitetit reciprok mes dy vendeve. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Gleu Konjufca gjatë vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u takua me përfaqësuesin e SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, me cilin diskutoi për procesin e dialogut Kosovë-Serbi, marrëveshjen e Ohrit, si dhe hapat e mëtejnë për normalizimin e plot marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve. Kryeparlamentari Konjufca ka rithëksuar qëndrimin e shtetit të Kosovës, por edhe garantimin e departamentit të shtetit se nuk mund të formohet kurfar asociacioni apo ndonjë mekanizm tjetër që e cenon sovranitetin, pavarësin, integritetin teritorial dhe rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. Konjufca dhe Escobar kanë ndarë pikpamje të njëjta që të vazhdojnë të punojnë së bashku për agendën e përbashkët të antarësimit Kosovës në strukturat euroatlantike dhe organizata ndërkombëtare, si dhe për avancimin e marrëdhënieve dypalëshe Kosovë-SBA. Në 24 vjetorin e masakrës Izbicës, ku mbetën të vrarë 147 shqiptar, kryetari e shtetit bën homazhin kompleksin memorial në këtë fshat. U tha se Izbica është dëshmi e gjenocidit të Serbisë ndaj popullit Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani u shpres se masakra e Izbicës ka qendër më të tmerrshmet që Serbia si shtet gjenocidial bëri ndaj popullit Kosovës. Ajo tha se edhe Izbica është njëra ndër dëshmitë e shumta që shteti serb ka kryer gjenocid dhe qëllim kishte shfarosjen e shqiptarëve. Krimi nuk përfundoi me vrasjen dhe masakrimin e qytetarëve tonë në Izbicë, por u dyfishua atëherë kur forcat serbe zhvarrosën të vrarët dhe i rivarrosën ata në vareza masive në përvendet të ndryshme në Serbi dhe në Kosovë. Trupat e tyre u gjetën vite më pas, duke përfshi edhe 6 muajshën dafinën, që e tregon mizorin e krimeve që Serbia i ka kryer në Kosovë. Liria u bë e mundshme shkaku i të gjitha këtyre viktimave, shkaku i luftës së drejtë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe natyrisht sakrificës së gjithë popullit tonë. Ndërsa kryeministri Albin Kurti pas homazheve tha se do të angazhohen për të sjellë drejtësi për viktimat dhe familjet e gjenocidit të bërë nga Serbia. Jemi këtu sot që të nderojmë dhe përkujtojmë të vrarët nga regjimi fashist e gjenocidal i Miloševićit
në Izbic, 127 sosh gjithsej, 6 janë endet pa gjetur, si që tha dhe presidentja, ata janë rëmbyer si njerëz, si shqiptar të gjallë, e më pastaj, pas pushkatimit, u janë rëmbyer edhe kufomet, janë dërguar në Serbi, dhe në fund janë zhvarrosur prej atje, për jo që të gjithë, me qenë se 6 ende nuk dihet se ku janë, në Petrovo Selo dhe i kanë sjellur këtu në adheun e tyre në vendlindjen e tyre. Alianca për ardhmërinë e Kosovës kërkoi që pushteti të ndalë trysnim politike që po u bën institucioneve të pavarura, sidomos ndaj gjykatës kushtetuese. Kjo parti akuzon qeverinë e Kosovës për këto 2 vjet të qeverisjes se nuk ka punuar për interes të qytetarëve të Kosovës. Ndjekim deklaratën e shefit të grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri nga konferenca për gazetar. Kemi hyrë në vitin e tretë të qeverisë kurte, vetë i cili realisht po përshkruhet dhe po përsëritet sikur në 2 vitet e para qeverisës. Asgjë nuk është duke ndodhur. Vendi është në krizë në gjitha aspektet, dhe realisht asgjë nuk është duke ndodhur në raport me jetën e njeriu, në raport me zhvillimin ekonomik, në raport me investimet në komuna që do të flasim edhe për Prishtinë, dhe mbi gjitha në aspektin e ligjshmërisë dhe respektit të institucioneve pavarura. Ajo që dua të them sot është se çështja e kësaj qeverie është çështje autoritare, është çështje autoritare dhe në historinë e re të Kosovës nuk mbahet mend më shumë të kish pas presion politik ndaj institucioneve të pavarura kushtetuese. Presioni parë politik është ka bie mbi gjykatën kushtetuese. Ju keni pa se si është komunikimi i qeverisë në raport me vendimet e gjykatës kushtetuese. Ky standard i presionit politik mbi gjykatën kushtetuese duhet të ndale një herë e përgjithmonë nga gjithë, duke filluar nga qeveria dhe secili person politik i cili nuk e ka të drejtën. Refuzimi listës serbe për të marrë pjesë në zgjedhjet e 23 prillit në 4 komunat veriore është prit me keqardhje nga Bashkimi Evropian dhe nga disa ambasada të huaja në Prishtinë. Analistët politik vlerësojnë se këtë vendim serbet e Kosovës e kanë marrë në Beograd, duke rikonfirmuar edhe njëherë qëndrimin e tyre kundër institucioneve të Kosovës. Edhe pse Bashkimi Evropian po ka ngul për mbajtjen e zgjedhjeve në veri të Kosovës, lista serbe dhe disa subjekte të tjera serbe refuzojnë të dalin në zgjedhje. Bashkimi Evropian ka thënë se ndjen keqardhje që lista serbe nuk e shfrytëzon të drejtën demokratike për të marrë pjesë në zgjedhjet e jashtëzakonshme në komunat në veri të Kosovës. Analisti politik Sadri Ferati refuzimin e serbeve për të marrë pjesë në zgjedhje e konsideron protest kundër pushtetit në Kosovë. Nuk është lehtë me përcaktuar do të thotë çka është qëllimi i tyre, si po shihet ata akoma nuk janë të koordinuar. Edhe nuk e kanë urdhëresën për Vučićit, nga se dihet që ato komandohet nga Beogradi. Edhe sigurisht që nëpërmes kësaj kanë provu akoma me shantazhu në emër të njësive speciale të tjera që janë argumente koti. Po shihet që do të thotë Vučići edhe nga obligimet që i ka marrë me marrëveshjen e orit, do të thotë nuk i merr seriozisht për me zbatu. Si pas analistit Branislav Krstić, edhe po të mbajnë zgjedhjet, serbët e veriut nuk do të guxojnë të votojnë, pasi si që tekson, ata do të shantazhohen nga Beogradi zyrtar. Atë vendim që e kanë marrë nuk e vendimi e listës serbe, sepse ata për mendimin e vetë janë të shku në kabinetin e kryetarit dhe shtetit e Serbisë. Ata kanë veç një kusht, që njësijet speciale e policisë së shtetit e Kosovës me lërgu për i veriut, që mdo këtë që është një kërkesa jo reale,
edhe ajo e dyja që është derisa qeveria e shtetit të Kosovës nuk niset me themelimin e asociacionin e komunave me shumicë serbe. Që do me thonë, ekziston një lloj e blokimit nga ana e Beogradit zyrtar. A ekziston kushtet për zgjedhjet? Më duket që jo. Qytetarët në veri të Mitrovicës shprehen skeptik për mbajtjen e zgjedhjeve. Vështirë se do të dalim në zgjedhje, se besoj, por do të shohim se si do të vendosin ata në Prishtinë dhe në Beograd. Lista serbe s'po lejon, Vučići nuk pi lejon, qa të thetë Vučići, këtu bohat. Për ata, porositën pe i Vučićit, i Serbijës, qa i mi thonë delni dalin. A i thetë mos me dalë se po këshyrë. Me ta këtë pjesë, kur konkret, edhe të nuk jënë të interesu qa që fart asë kryeministë, që s'kemi polici i heqë. Zgjedhjet e jashtëzakonshme lokale të parapara për 23 prill në 4 komunat të veriore, Mitrovice Veriut, Zveçande, Posavisht dhe Zubin Potok, organizohen pas dorëheqjes së kryetarëve të tyre në nëntor të vitit të kaluar. Në ditën e dytë të gjykimit, Pjetër Shala u larguan nga salla e gjyqit, pasi si qëta avokati tia i podridhej nga ankthi. Gjykimi vazhdoi pa praninë e tij, por me dy dëshmitar. Pjesa më e madhe e dëshmisë ishte e mbyllur për publikun. Sekretaria e gjykatës. Paraqitja e dëshmitarit të parë në gjykatën speciale në rastin e Pjetër Shalës u përmbyll me përgjigjet e tij në pyetjet e gjyqtarit rezerv Vladimir Mikula. Ai theksoi se baba i tij ka humbur shikimin 8 vjet pas torturave që ju bën. Nga torturat, njerëzore, bejnë, divalosje, ku baboj të regoj këtë që kur kanë orë njërës tjërë, ju kanë thonë mere, rëhe, ti, unë sa isha në pëndë, për to, tërturat ndryshme nga këta tre persona me persona tjërë cilë ka posë, emna nuk kam ujtë të identifikoj. Mirë po, i dëshuaj, duhet që të rëllaj për gjepa. Ky shqyrtim gjyqësor vazhdoj me dëshmitarin e dytë dhe me pyetjet e prokuroris. Gjatë dëshmisa ju tha se disa pjestarë të UQK-s kanë shkuar në shtëpinë e saj në kohën e luftës me urdhër të shtabit të Jablanicës. Kam ishilu me këta dy që kanë qenë në vërë. Ju kanë kërku, ju thonë, me leni pujti i ardhë. Në hynë në borë, toni, kanë të regullë. Në linë e shtabit e përgjithshëm në Jablanicë. Dëshmitarja tutje theksoj se pas sulmeve të NATO-s më 1999, ajo dhe familja kishin ikur për në Shqipëri, ku po ashtu janë ndjekur nga pjesëtarët e UQK-s. Pjesëtarët e UQK-s që ishin në Shqipëri, në të në përgjithshëm. Para fillimit të kësaj dëshmie, Pjetër Shala u largua nga sala e gjyqit. Avokati mbrojtës Jean-Louis Gilisen tha se klienti i tij po ndjehej në ankth dhe ka nevojë të qetësohet. Para pëlqen që seancën ta ndjek me video lidhje. Është më mirë për atë. E takuam dy herë para se të fillonim tani. Ishte shumë nervoz, shumë në ankth, po dridhej. Besojmë se është më mirë për atë dhe për të gjithë që të kthehet. Prandaj do ju lutenim, do luteshim ta namjerni parasysh kërkesën që të kthehet në paraburgim. Pjesa më e madhe dëshmisë u dëgjua në seancë të mbyllur për publikun. Inspektorati Policor i Kosovës ka hetuar 257 punonjës policor gjatë vitit 2022, derisa ka arrestuar 108 prej tyre në dyshimet për përfshirje në veprimtari penale. Kryeshefi i Inspektoratit Policor, Kushtrim Hodaj, në raportimin në Komisionin Parlamentar për Sigurinë, nënvizoi se prioriteti tyre është luftimi korrupsionit në policinë e Kosovës dhe ruajtja dhe fuqizimi i integritetit. Në anën tjetër, nga deputetët opozitarë, u ngritën shqetësime për rekrutimin në njësitin e specializuar mbrojtja e afërt.
Kryeshefi i Inspektoratit Policor Kushtrim Hodaj tha se vitin e kaluar kanë pranuar rreth 1700 ankesa, ku 66% prej tyre i kanë adresuar për hetim disiplinor në polici, kurse 34% për hetim penal. Hodaj tha se aktualisht janë duke hetuar zyrtar policor të niveleve të ndryshme për përfshirje në vepra kriminale. Në fushën e parandalimit dhe hetimit të vendimtarisë penale kemi pasur angazhim të shtuar duke shënuar rezultatet më të larta ndonjëherë që nga themelimi i PK-s. Kemi hetuar 257 punonjës policor. Kemi arrestuar 108 punonjës policor dhe qytetarë në ndryshimet për përfshirje në vendimtari të ndryshme kriminale. Kemi rekomanduar suspendimin e 164 punonjësve policor. Kemi shumë raste në hetim, sigurisht për rezultatet dhe epilogun e tyre njoftoheni në momentin që ka. A ka nivele pak më të larta apo vetëm policë? Ka të gjitha niveleve, ne kemi arrestuar edhe në të kaluarën. Po e di. Tash ka pyetja ashtu. Tash ka të niveleve të ndryshme, informacione të ndryshme për përfshirje në veprimtari të ndryshme kriminale. Në anën tjetër, deputetët opozitar shprehën shqetësim për rekrutimin në njësitin e specializuar mbrojtje e afërt. Kam pas ankesa edhe e di që shku puna me në kursin e fundit të mbrojtje së afërt me disa policë që ditën e fundit kur kanë pas me u certifiku, kanë ndodhur probleme aty, u prish ceremonia edhe pastaj ata pasi që kanë kalu krejt ato, do më thonë kriteret për me pranun kurs, e kanë kry kursin, i kanë kry krejt ato procese, pastaj si duket, dikush kanë diku që ata mos të kalojnë atë. A mund është më informu që kanë duhe, se më duket e keni pas në hetim këtë punë, kjo është një, a kanë diku politika në këtë rast. Është humbje e madhe dhe shpenzimi madhë, kur një operator qoftë në mbrojtjen e afërt, i kryjnë gjitha fazat e trajnimit, dhe në fond nuk certifikohet për ndonjë arsye banale. Mirpo, kryeshefi i PK-s Kushtrim Hodaj tha se në këtë rast s'ka pasur ndikim politik, përkundrazi janë zbatuar kriteret e rekomanduara për rekrutim. Kanë dy lloj verifikime që bëhen. Është verifikimi që bëhet për nëse zyrtari që rekrutohet ka të kaluar shkelje disiplinore, penale, bëhet verifikim standarde personale në inspektorat. Po ajo që ne kemi rekomandu është që zyrtarët e njësitit mbrojtjes së afërt, me qenë se kanë qasje në informacione, në agend të president, kryeministrit, të institucioneve të larta, ata duhet të verifikohen edhe të kenë leje në sigurisë nga Agjencioni Kosovar për Inteligjencë. Shërbimi Spitalor Klinik Universitar i Kosovës tha se së shpejti do të hapen specializimet për të plotësuar mungesat e mjekëve të disa profileve, përfshir anesteziologëve. Krizën në sektorin e shëndetësisë e thelloi edhe ikja 61 mjekëve vetëm për 3 muaj të këtij viti. Ripunësimi i mjekëve të pensionuar po shihet si një nga zgjidhjet për tejkalimin e krizës. Sektori i shëndetësisë në Kosovë po vazhdon të përballet me mungesë të mjekëve. Të dhënat e odës së mjekëve tregojnë që vetëm gjatë këtij viti 61 mjek u larguan për në vendet perëndimore. Më e theksuar është mungesa e anesteziologëve. Shërbimi Spitalor Klinik Universitar i Kosovës pohon se ka mungesa të specialistëve të anesteziologjisë, të neonatologjisë dhe atyre të emergjencës, por që janë duke punuar në zgjidhje të këtij problemi. Shërbimi Spitalor Klinik Universitar në kuadër të planifikimit të specializimeve që pritën të hapën së shpejti do të kërkoj specializime në këto profile mjekësore, në mënyrë që në të ardhmen të rritet numri i specialistëve. Mungesa e mjekëve në qendrën klinike universitare dhe në institucionet e tjera shëndësore ka shtruar nevojën për ripunësimin e mjekëve të pensionuar. Specialisti Hysen Hyseni, një nga anesteziologët që tash 3 vjet është pensionuar dhe punon në një institucion privat, shpreh gatishmërinë që të jap kontributin e tij në sistemin publik shëndetësor nëse një gjë e tillë do t'i kërkohej. Ne disa jemi në gjendje normale, se bëjmë një marrëveshje me ministrin, të ndihmojmë, nuk kemi kërkesat më dhe ma shumë jemi të interesu me ndihmu se sabe. Me po më sarni që gati 100% anesteziologëve janë të pozicionu mirë në privatizëm, kanë të ardhurat mira dhe shumica nuk janë për me vazhdu kontratën, në një kontratë me qendrën klinike mjekësore ose me spitalet
regionale. Mirë po ka disa pytyne cilët janë të interesu me ndimu. Antari Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë, infektologu Shemseddin Dresha, i vlerëson se për profilet të caktuara, angazhimi mjekëve të pensionuar do të ishte i mirë se ardhur, por si pas ti, kjo çështje do të duhej të regulohej me leqë. Mendoj që është një prej opcioneve, për shkak se gjatë pandemisë ne kemi pas rase kur i kemi angazhu mjekët që kanë qenë në pension dhe ata ka dhënë kontributin e tyre të vazhdueshëm në drejtim të menaxhimit të situatave shëndetësore, por si të qëtë jetë kjo i takon ligjit dhe mendoj që kjo duhet të rregullohet me ligj për të gjithë, një herë për gjithmonë. Riangazhimi mjekëve të pensionuar veçanërisht anesteziologëve ishte tentativë e ish ministrit të shëndetësisë Rifat Latifi, por që kjo çështje asnjëherë nuk mori epilog. Ndërta që mori ofertën ishte edhe anesteziologu Hyseni, por sipas tij, që nga ajo kohë nuk ka pasur ndonjë lëvizje në këtë drejtim as nga ish ministri Latifi, as nga ministri tanëshëm Vitia. Është një keqë se as ministri Latifi ai pari që ishte i kësaj qeveri, po as kë, sa duket, nuk po tregon ndaj interesim, kështu serioz, se real, ma mirë me thonë, ashtu nuk i di. Lidhur me përpjekjet për t'i zëvendësuar mjekët që mungojnë, apo për të ripunësuar mjekët e pensionuar, Ministria e Shëndetësisë nuk dha ndonjë përgjigje. Aksidentet e trafikut në rrugët e Kosovës nuk kanë të ndalur. Bilanci tragjik brenda 2 muajve e gjysmët këtij viti flet për një gjendje shqetësuese. Njohësit e kësaj fushë shtrojnë nevojën për një menaxhim dukshëm më efikas në trafikun rrugor. Pavarësisht nga rritja e numrit të gjobave të shqiptuara për shkelje të rregullave në trafik, megjithkët shoferët nuk e kanë ndërmend të ndalin shpejtësinë përtej normave të lejuara. Sipas policisë së Kosovës, vetëm gjatë këtij viti kanë vdekur 19 persona në aksidente trafiku, ndërsa janë lënduar mbi 2700 persona. Në një sitin rajonal të trafikut rrugor në Prishtinë, pohojnë se shkaqet kryesore të aksidenteve janë mospërshtatja e shpejtësisë dhe pa kujdesia e shoferve. Aksidentet me lëndime dhe me dëme ka zbritje në përqindje të vogël. Këtë vit janë afër 800 aksidente të raportuara me dëme edhe me lëndime. Ndërsa aksidente me fatalitet janë 5, dhe të është njëra së më shumë se periudha një të vitit kaluar. Aksidentet më të shpeshta kanë ndodhur në rrugën magistrale Prishtin-Podujev, Prishtin-Ferizaj dhe Prishtin-Lipjan. Një ozi kësaj fushë Nol Dedaj kritikon menaxhimin në komunikacionin rrugor. Menaxhimi është i komunikacionit përgjithësi, është faktor në komunikacionin rrugor, menaxhimi është niveli shumë të ulët, dhe pas parasysh se institucionet tona nuk i bojnë hulumtimet e tyre, përveç se policia që merë banda dhe statistikat aksidenteve edhe fut edhe viktimat aty i numrat, pra nuk ekziston agjencioni sigurisë, nuk ekziston instituti sigurisë rrugore që do të merret me hulumtimin e këtyre elementeve të faktorëve edhe që këta element do të referohet agjencionit për emisimin e tyre. Ndër qytetar ka mendime se fajin për aksidentet e shpeshta në trafik e kanë instruktorët, duke dhënë patent shofer pa kriter. Kur ta kry shkollën, duhet me dalë shofer i pjekun, por këtu nuk vlerësohet si duket sa duhet kjo, edhe kryhet procesi, e bën lejen, vijet e vetura, edhe i raptojnë, që janë me zveti dhe ndaj komësorë. Shoferat punën edhe me një grama mirë mash, shpesin me nga dalësu. Të dhënat e policisë së Kosovës tregojnë se gjatë muajit janar dhe shkurt, kanë ndodhur 2729 aksidente trafiku. Këshilli gjyqësor i Kosovës dhe Komuna e Prishtinës kanë nënshkruar memorandum mirëkuptimi në lidhje me thirrjet elektronike të dërguara nga gjykata themelore në Komunën e Prishtinës. Kryesuesi i KGK-s Albert Zogaj konsideroi se një praktikë e tillë duhet të zhvillohet edhe në institucione tjera. Ai theksoi se synojnë që brenda këtij viti ta kenë draftin e parë të kodit të procedurës civile. Për ne është shumë e dobishme që kjo praktikë të zhvillohet në institucionet tjera. Kjo do të shërbej, e shpresojmë shumë, një praktikë të mirë fillë që zhvillohet në disa vende, që sistemi tjetë proporcional, pra që çështjet të bartë në gjykatat ku ka ma pak një ngarkesë, pavarësisht ku realisht është trupa dia po kërkesa.
Pra është një ide shumë rëndësishme dhe që për ligjë dhe iniciativën në kodën e procedurës civile, për cëjnë e besojmë që gjatë i viti do të kemi si në ndrafën e porme. Kryetari i Komunës së Prishtinës, përparim Rama, u shpreh se ky bashkëpunim është një hap përpara për lehtësimin e procedurave të komunikimit në mes këtyre dy institucioneve. Rama ofroi mbështetje për të gjitha projektet e KGK-s, të cilat ndikojnë në ofrimin e kushteve më të mira për punonjësit e drejtësisë. Në nënshkrimi me memorandumit të mirëkuptimit e lehtëson punën e gjykatave si dhe na ndihmon neve si kryeqytet që në afat sa më të shpejt të kemë njoftimet lidhur me seancat gjyqësore, si rrëdhë veprimeve procedurale të lëndëve që kemi në shqyrtim gjyqësor e në të cilët jemi palë në procedurë në gjykatën themelore të Prishtinës. Pra, kjo memorandum dikon në ekonomizimin e shpenzimeve, për shpejtimin e procedurave dhe thjeshtësimin e tyre, kursimin e kohës dhe mundësin me të madhe të para përgatitjes e përfaqësuesve tonë ligjorë për seanca gjyqësore, duke marrë parasysh faktin se pranimi i ftesave përmes postës elektronike bëhet në afat më të shpejt se sa forma e aplikimit të deri tashëm përmes postës të rregullt me ftesa fizike. Shefi i zyres së Këshillit të Evropës në Prishtinë, Frank Power, u shpreh se qëllimi i këtij memorandumi është të zvoglohen shtyrjet në procese gjyqësore dhe ftesa të dërgohen më shpejt dhe pa kosto. Ky është një hap shumë i rëndësishëm sepse e vazhdojmë duke shkuar digitalizimit të mëtutjeshëm të sektorit gjyqësor që kemi biseduar dhe punuar në sektorë tjera. Çka e ndihmon gjykatën themelore dhe komunën e Prishtinës që të komunikojnë në mënyrë elektronike dhe çfarë do lloj rasteve që lidhet komuna dhe do të vazhdohet shumë më shpejt pavonesa në seanca gjyqësore. Nga 1 maji në gjykatën themelore posaçërisht çështjet administrative do të dërgohen ftesat nëpërmjet emailëve apo raporteve nga SIMS apo SMIL dhe do të jetë shumë i mirë për të gjithë gjyqësorin në Kosovë. Qëllimi është që të zhvoglohet shtyrjet në gjykata dhe të lejohet gjykata të dërgojë ftesa vetëm me një klik dhe të zvoglojmë kostën ekonomike të këtyre gjërave. Shfaqja Antigona të jeton në Ziraj me regji të Erson Zymberit u shfaq premier në galerinë e qytetit në Gjakov. Antigonat janë nënat, gratë e motrat tona, të cilat me kurajo e vendosmëri e sfidojnë harresën, arrogancën dhe përbuzjen shoqërore. Pa Antigonën e vogël, të gjithë të ishin të qetë. Pa Antigonën. Drama e Sofokliut dhe drama e Joanui janë shkrirë qëllimisht në një lëndë skenike më të dendur nga dramaturgu Jeton e Ziraj e regjisori Erson Zymberi. Për mua kushdo që qeveris një popull e spërqafon këshilla më të mira. Në shfaqen Antigonat është shtuar edhe pak dhimbje freskët për të pagjeturit nga lufta e fundit në Kosovë, sa për të dëshmuar sërish se fatet njerëzore përsëriten, ashtu siç përsëriten edhe dramat e tragjeditë njerëzore. Thuaj në përshkrimin e regjisorit Erson Zymberi, para se kjo shfaqje të jepej premier në Gjakovë më 27 mars, në ditën ndërkombëtare të teatrit dhe ditën kur më 1999 janë marrë bashkëshorti dhe djemtë e zonjës Ferdonie Qerkezi. Regjisori i shfaqjes Antigonat, Erson Zymberi, tha se personazhi kryesor, Antigona, vjen në tri verzione. Ne kemi dash që kjo Antigona jonë, pra Antigona tona të lidhen direkt me njashtusin vepra, pra të rujt strukturën e idesë veprës, ku ajo kërkon të varroz vlaun e vetë, pra eshtrat e vlaun e vetë, vazhdojnë të kërkoj edhe të varroz, njashtu si që kërkojnë anë tona të bitë të ty në madashën. Antigonë, është mirë kur burrat u besojnë ideve të tyre se ata dhe vdesin për to. Për të je vajzë, vajzë! Personazhin e Antigonës e interpretoi aktoria Vlora Dervishi, e cila tregoi se që nga fillimi kur e fitoi rolin, ka pas ndrime të vazhdueshme emocionesh. Në fillim, kur e kumon rolin, e më gëzuja shumë, e mora rolin, më dilë shatu hec, e lumëtur. Po, ma sa ne, me kalimin e kohës, po asho, po, më pas momente kërë kumë kajt, kumë pas momente kërë kumë mënu që s'ka mi a dalë, po më ndimin edhe të kolegëve dhe me krejt njerëzve për rrëth, ja kemi dalë. Si Arden, ti e toshë me kaj shumë dhinje. Ndërsa aktori Bujar Ameti tha se beson në jetë gjatësi në kësa i shfaqeje. Vëm shumë i lumtur, shumë e fat që kemi këtë shfaqje, që kemi dediku për njerëz të madhështun tonë që nuk i kemi më,
alash kë emocioni që të vazhdon me të majtë i shfaqis, nuk e di, tash po presim dhe komente të lërsime që na thënë kolegët, shikust, po përse që shfaqja ka me pas jetë të gjatë, përshka këtë edhe numri i shikust është pak ma i kufizum. Êshtë bajzi tash! Shka! Pas premierës së 27 marsit në galerinë e qytetit në kuadër të Pallatit të Kulturës, Antigonat pason me dy repriza më 28 e 29 mars, duke filluar nga ora 20. Të nderuar shikues, ju falenderojmë për vëmendje. Miru pafshim.